Probleme që i kanë femnat që tash, I kam pas. Ma aktuale se ai tekst për mu ba në ditë sotit, nuk ka. Po gjithë ka me pas, ato probleme gjithë përsëritën. Po, tipit nuk i ka dhënë Zoti djalë, e ka ba një vajzë, E bo djalë. e ka bo djalë edhe kit katunin e ka rajt që kam E ka djalë. Djalë, po. Ka tipin. Ajo, a nuk është e shkelme e drejtave të grave ose drejtët një? Mas pari fëmijëve, mas pari pe dan pe fëmijëve, qysh e bën lojën, qysh luan me fëmijë, me Pra lojën ne, atë e qisa. ne, tatrat tona e kanë pak si ta leni me këto tekste. Jo, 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 derisa ti nuk i çmon tonën, mos prit se dikush tjetër ka me çmu ti. Ja, ajo është shumë e vërtetë që apo thu, shumë është e vërtetë. Po du me të thonë që aty dysha me dalë ma shumë te publiku. Senin e parë që kemi diskutu, thash edhe ma herët, kemi pas, ku dysha veç me ditë qysh është publiku. Jam publiku, Ato mi ke thonë ato fjalë. A publiku për to kjo është që ti mundesh senin deri në ekstrem me shku, as njani nuk livrit për skenës, edhe pakën të kesh me tyje.